Në kohë kur pak javë kanë mbetur nga ndezja e sistemeve ngrohse në shkolla, zyra arsimore pranë Bashkisë Pogradec ka siguruar se do të sigurohet 100% lënda ngrohse në institucionet arsimore, si lëndat rrusore, ashtu edhe nafta për shkollat të cilat funksionojnë me sistem kaldaje. Aktualisht janë duke u kryer proceset e tenderimeve dhe më pas do të bëhet shpërndarja e lëndës në qerdhe, kopshte dhe shkolla. Kemi nisur dhe përgatitjet për furnizimin me lëndë djegëse të shkollave në qytet për sigurinë e veçantë. Si ka ecur procesi deri tani? Pa tjetër që po, ne kemi filluar procedurën, si vjet ashtu si edhe vjet drut do të nderohen. Pavarësisht se çmimi është rritur shumë për bashkinë, si vjet ishte më e vështirë sigurimi i këtyre sasive të druve. Megjithatë janë marrë të gjitha masat, ka filluar procedura e tenderimit për sasinë e druve, ka filluar procedura e tenderimit për naftën. Brenda datës 15 nëntor do fillojë ngrohja e të gjitha shkollave dhe kopshteve të qytetit. Janë parë se këto që punojnë me kaldaja, sepse rrethosisht fashin. Të gjitha kaldajat janë kontrolluar nga specialisti për katës dhe janë gati për fillimin e punës. Që ju na siguroni që do të ketë 100% ngrohje në çdo shkollë? Unë siguroj që do kemi 100% ngrohje në çdo shkollë. Ajo që nuk dihet është se si do të marrin kushtet atmosferike këtë vit. Por ajo se çfarë është e sigurt është që shpenzimet për ngrohje në institucionet shkollore do të kenë kosto të lartë për shkak edhe të rritjes së çmimit të druve, i cili vijon të ketë trend rritës.